Po çfarë bën në Olsi Jazegji në një vend kafir është si Kanadaja? Kanadaja nuk është vënd qafirësh, është një vënd teokratik, E, këtë i cili që e kur... Këtë e themi prej kohësh në Olsi, po? I cili që kur u themelua nga kardinali Richelieu me pushtimin francez, u themelua si një vënd në emër të mbretit dhe të kishës. E para e Kanadas, që është mbretresha e Londrës, është gjithashtu edhe kryetarja e kishës anglikane. Pra, Kanadaja nuk është vënd qafirësh, po të lezoni pushtetuzën e Kanadas, Kanadaja është vënd me besimtarë. Pyetja ka të bëj me, e ke ndjekur kur besoj, edhe pse e largë e ndjek shtypin dhe median e Tiranës dhe ke ndjekur, ndoshta edhe ke shijuar se jo, do na e thuash tani atë këngën e grupit Malakastriot për... për baba Erdoganin ose vëlla Erdoganin, si të duk? Mu duk një këngë shumë e bukur, një këngë që i shkon për shtatë popullit tonë servil. Mendoj që kënga është bërë me porositë kryeministri tonë Rama. Duhet të kujtojmë publikun shqiptar që baba Edi Ramos, Kristaq Rama, ka bërë bust për Haxhi Shamilin, edhe sa e sa udhëheqës historik të Shqipërisë. Dhe ne shqiptarët, duke nisur që nga koha e Abt Gjergj Fishtës, kur i bënte himne perandorit pushtues austriak Franz Josefit, apo kur i bënte Sultan Abdul Hamitit, e kemi si popull këtë servilizmin në gjakë, dhe mendoj që me rastin e Erdoganit kjo ishte gjë e mirë, nga që Erdoganit paktën po i dhuron një spital fjerakëve.